Bi 22% e fëmijëve në Kosovë jetojnë në varfëri, thuhet në raportin e koalicionit të OEQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë KOMF, për rezultatet e gjendjes së përgjithshme të kujdesit ndaj fëmijëve në vend. Karta e vlerësimit pasqyron gjendjen e 3% të popullsisë së Kosovës, ku të dhënat e raportit që janë paraqitur edhe në feriza nga përfaqësuesit e KOMF-it dhe Hendikosit, mbulojnë mirëqenien sociale, mbrojtjen, shëndetin, zhvillimin në fëmirinë e hershme, arsimin dhe drejtsinë për të miturit në Kosovë. Ndërsa 7% e fëmijëve jetojnë në varfëri ekstreme. Nga skemat e asistentit sociale, 36.633 fëmijë përfituan nga asistentat sociale. 46.000 fëmijë përfituan shtesa 20 euro në muaj dhe mbi 344 fëmijë nga 10 euro në muaj. Skemat e asistencës sociale nuk është mirë adaptuar dhe nuk përfshin gjithë fëmijët dhe familjet që jetojnë në varfëri. Kjo skemë përmban kritere diskriminuese për fëmijët. Karta e vlerësimit është zhvilluar nga KOMF-i në kuadër të projektit fuqizimi i aktorëve të shërbimeve sociale për të ofruar shërbime cilësore dhe të qëndrueshme për fëmijët dhe familjet e cënueshme në Kosovë, i cili është mbështetur nga UNICEF-i në partneritet me USAID-in. Raporti ka treguar se në qendrën për punë sociale në Ferizaj, një zyrtari ka trajtuar 270 lëndë në vet, duke mbetur vetëm prapa Prishtinës në nivel Kosove. Drejtoresha e KOMF-it Donjeta Kelmendi u ka kujtuar zyrtarëve komunal të Ferizajt se qendra për punë sociale në Ferizaj nuk ofron asqasje fizike për personat me aftësi të kufizuara. Këtë rast e dim që qendra për punë sociale në operon në kushte të vështira ku në komunën e Ferizajt, madje nuk e plotëson edhe elementin e qasjes fizike. Kështu që thirrja jonë këtë rast është që të mendohet, do më thonë, për zgjidhjen e kësaj çështje për qendrën për punë sociale në komunën e Ferizajt. Nën kryetari Ferizaj, Lulzim Aliu, ka thënë se komuna e Ferizajt paguan 2 milion euro për blerjen e shërbimeve në shëndetësi dhe edukim të hershëm, për shkak se niveli qendror nuk po ja lejon rritjen e numrit të punëtorve në këtë sektor. Kjo pjesa është e punëtorve. Kjo është trishtim, ka qenë se mbas porin një 2 vjet na kalon me shmoll, me shmoll vendet punës, me nxeku marrit përmes angazhimit, kështu që më thon personal me ministri për shkak të harmonizimit të vendeve punës, që ka qenë një sistemim që një vjet, kemi arrit tash me shmoll, po të vinë 3 vendet punës, që është prapë në mënyrë që është shumë pak. Shumë pak është. Mirë po, tash është edhe kjo tjetra që nësë komuna mi rritë venet e punës që më vorët prej nivellit qëndrur. Kosova, me 2022, ishte ndarë vetëm 4% të bugjetit të përgjithshëm për punë dhe mirëqenje sociale. Nga 1 deri në 5, raporti e vlerëson në 2.4 gjendjen aktuale të shërbimeve për fëmijë në Kosovë.